Përshëndetje miq të Ura e Tiranës, do të flasim në episodin e sotëm për mikrofoli. Është në fakt një strukturë e jashtëzakonshme e cila ka lindur në Francë dhe ka korrur një sukses fantastik atje, e bëhet fjalë për një strukturë e cila ju ofron mundësi fëmijëve për të parë nga afër kryeveprat e artit botëror. Çfarë duhet të them me këto? Imagjinoni pak se qindra e mira fëmijë e familje nuk kanë mundësi të shkojnë në muzet më të famshëm të Francës apo të Europës. Agjencia e Industrisë Kreative ka investuar për këtë projekt, është një institucion në varësi të Bashkisë Tiranë, e cila ndërthur artin, arsimin, edukimin dhe argëtimin të gjitha bashkë për të ardhur në nevojë komunitetit. Ne do të flasim sot më shumë me Brikenën, e cila është specialiste në mikrofoli, por edhe me Jonidin, i cili është ai që ka themeluar Agjencinë e Industrisë Kreative dhe ka arritur të sjellë këtë mini muze në Tiranë. Kështu që qëndroni sot me Ora e Tiranës, do të merrni shumë informacione të zyra për fëmijët tuaj e ku mund të gjeni një hapësirë të jashtëzakonshme që ata të kalojnë disa orë të mira, cilësore dhe produktive. Jonid, përshëndetje. Sikundër e thashë edhe në hyrjet e emisionit, mikrofoli është një nga strukturat më gjeniale, një ide gjeniale do ta thuaj, e cila e ka korrur suksesin e saj edhe në Francë, edhe në vende të ndryshme të botës. Tani, ajo që ne duam të dim është se si e sollët ju mikrofolin në Shqipëri. Falenderoj në radhë parë që erdhët ta vizitoni mikrofolin. Mikrofolia, ashtu siç thatë, është një strukturë ose një projekt shumë i suksesshëm që lindi në Francë, lindi në Paris, në atë parkun La Villette. Dhe është një strukturë e cila nxitet te fëmijët dhe të rinjt kreativitetin. Do të thotë që fëmijët brenda, përveç se mësojnë se si të përdorin teknologjinë në dobi të artit, por njëkohësisht artin e bëjnë pjesë të teknologjisë. Dhe ky projekt Ledia është futur në, domethënë, është shtrirë në gjithë botën, në gjithë metropolit të botës, dhe nuk kishte si të mungonte të vinte në Tiranë. E vërteta është që ne para 2 vjetësh e sollëm një projekt pilot në një çadër që vumë në parkun mbrapa kryeministrisë dhe pati një feedback shumë të mirë sepse ne në 6 muaj pritëm rreth 20.000 fëmijë, të cilët vizituan mikrofolin, të cilët luajtën, u argëtuan, mësuan shumë për artin dhe kryeveprat e artit botëror dhe njëkohësisht ndoqën kurse në ato 6 muaj. Aty ishin kurse arti dhe kurse teknologjie. Ditën që tani po përsërisim në këtë strukturë mrekullueshme siç është piramida, që është strukturë e inovacionit për qytetin tonë, dhe kjo qendër e vogël për fëmijë i bashkangjitet shumë mirë kësaj të këtij ekosistemi kaq të bukur që ka krijuar piramida. Zhvillim, argëtim, aftësi krijuese dhe jo vetëm, po për çfarë shërben mikrofoli gjithë komunitetit? Për dy gjëra kryesore. E para që fëmijët ti fusin në botën e kreativitetit, krijimtarisë dhe të artit, ku fëmijët eksplorojnë brenda gjithë kryeveprat e artit botëror, do të pa pasur mundësinë të ata që s'kan mundësi të shkojnë nëpër muzet më të mëdha të botës, i besoj gjithë nga ne se kanë atë mundësi, të jenë prezent. Ne ja sjellim të gjithë muzet e artit klasik, modern dhe mesjetar, i sjellim në këtë kupë të vogël brenda mikrofolisë, ku ato shfaqen në projekcion dhe njëkohësisht fëmijët luajnë me këto vepra nëpërmjet pajisjeve elektronike që ne asigurojmë dhe duke luajtur me këto vepra ata është një lloj metode për ta absorbuar më shumë informacion e kësaj vepre dhe për ta zbuluar gjithmonë më tepër autorin ose rrymën e posaçme të artit. Dhe njëkohësisht përveç artit shërben shumë për të eksploruar teknologjinë. Ajo teknologji e cila futet bëhet pjesë e metodave për të mësuar art dhe ajo teknologji e cila bëhet pjesë e industrisë gaming, do të thënë lojrave, ku ne kemi pajisjet VR ose pajisjet tjera teknologjike, si të fëmijët argëtojnë, por njëkohësisht edhe mësojnë se si ti përdorin dhe si ti vjen punë për gjatë të tyre krijimtarinë. Do të marrim më shumë informacion në fakt për mikrofoli edhe nga një bisedë që ne do të zhvillojmë me Brikenën, megjithatë do të ndalemi pak tek agjencia kreative. Cili është vizioni i mirëfillt i kësaj agjencie dhe cili ka qenë vizioni juaj në fillim kur e themeluat? Shiko, agjencia lindi në atë moment kur industritë kreative në Tiranë filluan të lulëzojnë
që do të thotë para 2 vjetësh. Gjithmonë ka pas spërmarje kreative prej shekujsh, që në kone e lashtësisë ku artizanët krijonin, por në momentin që krimtaria filloi të shihej edhe si një potencial i mirë ekonomik, mund të them që ndodhi ka ndodhur ishta në vitet e fundit dhe kështu që lindi aty kuptuam që ky është një potencial i madh që mund të rrisë ekonominë, mund të kontribuojë në ekonominë e përgjithshme të vendit tonë dhe është një industri e cila për vendet si ne është shumë e rëndësishme dhe është shumë faktor për ekonomi. Kështu që u lind nevoja që të institucionalizohet në Bashkinë e Tiranës, sepse edhe Tirana duke qenë si një kryeqytet zinte një pjesë të mirë të këtij komuniteti që merret me industri kreative dhe industria kreative kryesisht gati 80% e saj është shtrirë në Tiranë. Kështu që e materializuar me një institucion të tillë siç është Agjencia e Industrisë Kreative. Kështu që kjo përbas ka të mbështesë industrinë kreative, të mbështesë ta kthej atë në ekonomi, të mbështesë financiarisht idetë kreative, të mbështesë në hapësira publike që ne vëmë në dispozicion dhe një pjesë e këtyre hapësirave ne i rivitalizojmë, janë hapësira të abandonuara prej kohësh dhe ne i sjellim në jetë. Te njëra prej tyre ju keni qenë prezente, që ka qenë Mama Zvera, ose ajo është piramida që është akoma më e madhe, është Kinema Agimi dhe të tjera. Në dojë të pyesi gjithashtu edhe për projektet që keni së afërmi, por përpara se ndalemi aty, do doja të qartësojmë pak dhe të japim një informacion për gjithë ata që ndoshta përmes kësaj agjencie që mund të jenë regjisor, aktor dhe kërkojnë ambiente me qëra. Si funksionon mbështetja që ju i ofroni atyre? Atëherë, ashtu siç thash pak më parë, një nga funksionet tona është të rivitalizojmë disa ambiente të abandonuara dhe këto ambiente ne i vëmë në funksion të komunitetit të krijuesve, ashtu siç janë edhe kineastët, aktorët, regjisorët. Kështu që aksesi për këto ambiente është shumë direkt me komunitetin. Ata patjetër duke kontaktuar agjencinë, duke lidhur bashkëpunime me agjencinë, ato mund të kenë ambientet dhe pa pagesë ose në rast se kanë shfaqje, në rast se kanë sipërmarrje ku dhe ata shesin biletë, atë do paguajnë një qira pothuajse minimale shumë modeste sa për simbolike, si thua, që t'i vinë ndihmë edhe atyre ekonomikisht. Jonit, e për ta përmbyllur këtë bisedë, do të të pyesje gjithashtu për projektet e fund vitit sa afërmi, çfarë nisma shka Agjencia e Industrisë Kreative? Lida, ne kemi projekte çdo javë, që është e vërteta, sepse edhe na vinë propozime nga gjithë komuniteti, por njëkohësisht edhe vetë kemi sipërmarrje që ja t'i çojmë pothuajse çdo muaj, bëjmë një projekt relativisht madh dhe relativisht që lejnë shenjë qytet. Në rastin konkret ne kemi 3 projekte që dua të theksoj për këtë fund vit, domethënë duke filluar nga nëntori deri në dhjetor. I pari është në ditët e vazhdim, për herë të parë në Tiranë, Tirana kthehet një lloj epiqendre për gjithë aktorët e rajonit, gjithë aktorët e Ballkanit. Ku 37 aktorë nga gjithë Ballkani, aktorë të afirmuar dhe të rinj, do jenë prezente në Tiranë, ku do ndjekin një laborator pune, një cikël workshopesh 4 ditor për të promovuar veten e tyre tek 6 nga casting directorët më të mirë në Europë momentalisht, të cilët ne do të sjellim në këtë workshop. Janë 6 casting directorë të cilët punojnë me Netflixin, punojnë me HBO, me Warner Bros, edhe me shumë produksione europiane dhe amerikane. Kështu që ky workshop konsiston në promovimin e këtyre aktorëve dhe të mësojnë se si ta promovojnë veten e tyre ata aktorë të zgjedhur. Në këtë projekt kanë aplikuar gati 800 aktorë nga gjithë Ballkani, ku janë zgjedhur 37, një pjesë për tyre nga Shqipëria dhe një pjesë nga gjithë vendet tjera Ballkanit. 800 aplikime dhe në fakt është vetëm projekti i parë, pra është hera parë që ne e bëjmë në Tiranë. Patjetër që ju ka pas raste që është bërë dhe në vendet tjera të Europës, në qytete shumë të mëdha, siç është Berlini, Londra. Po, por në Shqipëri është hera parë. Pra ne ta quajmë si dhe dua të theksoj, është një eksperiment si fillim. Jo, projekti i tij nuk quhet eksperiment, për arsye sepse janë të provuar në çdo në shumë vende tjera. Është privilegj që ne e sjellim në Tiranë, jo, sepse ne përfshijemi edhe aktorët. Jo, edhe pse më bëri shumë përshtypje, ndjes më bëri shumë përshtypje që kishte kaq shumë aplikime. Pra do thotë është i njohur. Po, sepse ky projekt është shumë i njohur. Bashkëpunëtorët tanë në këtë projekt janë 2 dhe janë 3 më saktë dhe janë shumë të rëndësishëm. E pare është Film Europa,
Filmmakers Europe, që është një platform online e cila është platforma më e madhe e aktorëve në Europë, por ndër traditet e ndër botë në më të dhajt, dhe njëkosisht është kompania gjithashtu shumë e njohur e aktorëve dhe castingut, që është Spotlight. Në shumë njerëz merre me këtë industrin ton, ky emër është shumë i njohur dhe shumë i famshëm. Dhe bashkëpunëtori i tretë është asociacioni i casting directorëve të gjithë Europës, cilën e kemi privilegj ta kemi, do ta kemi edhe në Tiranë këtë ditë. Perfekt. Ndërkohë se përket dy projekteve të tjera, dy projekte tjera do t'i bie shumë shpurt. Projekti i dytë që është besojnë në fund të janarit, ne çelim dyert e një rezidence të re arti në Tiranë, që është për herë të parë hapi një rezidencë arti, sidomos aty për masave. Gjithashtu vjen nga një hapësirë tjetër e revitalizuar e qytetit në periferi, në fshat të Tiranës, në Vajqar, do jetë një hapësirë e cila do akomodoj rreth 20 artistë shqiptarë dhe tuaj për periudha të ndryshme, ku do ndjekin edhe programe të ndryshme arti si muzika, filmi, artet pamore, artet digjitale. Kështu që është një strukturë që unë do ju ftoj momentin që do çelim dyert dhe ju do shihni që aty përveç se është një strukturë ku ta artistë jetojnë për një periudhë të kohë, domethënë flejnë, hajnë edhe ushtojnë veprimtarinë e tyre, ata kanë edhe laboratorët ku punojnë dhe aty do kemi çdo javë gati performancë artistike, teatr, balet, do kemi shfaqje. Ma do mendje që është strukturë bashkohore, goxha e madhe. Është një strukturë edhe një herë, është tash një strukturë e revitalizuar, do të thotë një strukturë e vjetër, po e rrisjell. Ju e keni sjell në jetë, po. Në jetë me një prekje artistike, po themi. Po pra, po, duke përmendur atë që edhe juve tat, pra mund të jetojnë, të ushqejnë aty, të krijojnë veprimtaritë e tyre, do të thotë që i plotëson të gjitha kushtet edhe të gjitha nevojat dhe njëkohësisht do jetë edhe një vend ku gjithë qytetarët e Tiranës fundjavë do i kalojnë në një vend në natyrë, sepse është një fshat i bukur dhe në një vend ku do shohin dhe do marrin pjesë në shfaqje artistike të gjitha zhanreve. Me zi po presim që vinë ta shohin. Projekti fundit, të cilin kam shumë dëshirë ta shfaqë tani, sepse po bëhet për herë të parë në Tiranë, duke qenë se ne për Tiranën ky vit ka qenë viti i ku kryesonte titullin e B40-s e 40 qyteteve të Ballkanit. Ne këtë vit tashmë po e mbyllim dhe në dhjetor lëm stafetën, ja lëm stafetën një qyteti tjetër për të titull dhe në datën 8 dhjetor pikërisht është dita e rinisë që korrespondon dhe me rinin, ne në këtë ambient këtu do organizojmë një natë ndarje çmimesh për industritë kreative të të rinjve në këto vendet e B40-s, ku në Tiranë ato ditë do jenë artistë, do jenë krijues nga e gjithë vendet e B40-s, do jetë një shfaqje e madhe, ndarje çmimi, një shfaqje e madhe artistike me performanca nga gjitha vendet e Ballkanit, do ketë muzikë nga vendet e Ballkanit, do ketë shfaqje koreografike, por gjëja më e rëndësishme është që këta krijues, këta artistë dhe këta njerëz të cilët janë motori i industrisë kreative, për herë të parë do vlerësohen me çmime dhe do promovohen në gjithë arenën e madhe ballkanike. E sa bukur është kur Tirana, kur qyteti ynë i provon të gjitha këto shije të modernizimit, kreativitetit, kulturës, është çdo gjë domethënë që juve na that. Është një ndjesi e bukur që ndodh në komunitetin tonë që ne mezi presim që ta shohim edhe pse jo ta përjetojmë nga afër edhe t'ja u përcjellim edhe publikut. Faleminderit shumë Jonid. Faleminderit unë. Ne në fakt nuk do të shkëputemi këtu me Ora e Tiranës, së bashku me Jonidin do të prezantojmë tani më nga afër dhe me më shumë detaje mikrofolin.